Fshati Kaq në Bashkinë Vaudejës ka qenë dalesa e radhës e kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë, Zef Hila. Gjatë takimit me banorët të zonës, ai ka marrë mbështetjen e tyre për t'i dhënë besimin për një mandat 4 vjeçar në krye të Bashkisë Vaudejës. Garantoj që ne se një administracion që kanë aprovu, këtë administracion që drejton zoti Zef Hila, nuk kanë nevojë me ne rrodh me mori pasaport ose me qit një certifikat ose me qit një mik për me ta zjerë. Sa administrata, kjo nuk të falë në administrata. Edhe është, jo me jatë në rësy, orari ashtë orari punës. Nuk ka kafe, shko në orë të nëndë nëse gjenë kanë në bashkisët. Sët ato vijë, ato vu pema, a i zëti ato. Kur kalamët të kënë gjenë në aton kanalin, mi i dhonë tendin dikuj për me pastru kanalin, i dzuri i tam kalamët këne, edhe ata pe mion, këtëse ata pe mesin nga loma grece, nuk ka burë në në zeqet, fore të kalamin. Do më thanë, një shpenzim i kodë, si ban bashkia, ose a i gjati atje në Tiran, si nuk e meriton me muaj toka si për atë njëri. Kandidati Zef Hila në fjallën e ti, deklaroj se demokratët në Vaun e Dejës janë të bashkuar, dhe se kjo frym që po përcillet në çdo takim është garancia e fitores me 14 maj. Me datën 14 maj e dim gjithë. Ne jemi gjithë bashkë, jemi të bashkuar, por do të thënë dy gjëra, që Partia Demokratike në Bashkinë e Vaudejësit është e bashkuar. Unë kam bindjen dhe kam besimin që banorët të fshatit Kaq do jenë të kujdesshëm, do jenë të bashkuar, dhe unë jam sot tu për kërkuar mbështetjen tuaj, për kërkuar votën tuaj dhe të jemi gjithë bashku që të bëjmë më të mirë në mundshme për Bashkinë e Vaudejësit dhe për fshatin e Kaqës. Gjatë bashkëbisedimit me banorët e kësaj zone, kandidati Zef Hila ka vendosur edhe prioritetet për fshatin Kaq për 4 vitet e ardhshme.